Në dosjen e Komisionit Hetimor Parlamentar, deputetët e PD-së trajtuan Arenc Bilal Myrtezanin si menaxher të thjeshtë në landfillin e Fierit, por faktikisht ai ka qenë një nga personat kyçe të besuar të Klodian Zotos me pagë mujore 8.9 milion lek që ka kryer të gjitha veprimet. Arenc Myrtezani është ëndri i Ridvan Bodës dhe i shoferi i tij në Ministrinë e Financave, që menaxhonte pazaret e rishfeteve të emrimeve, licencave, koncesioneve, favorit hetimore, doganore dhe pazaret në kesh. Alpetrol ish qeze e kudo ku kishte kompetencë, ish ministri krye i duti i Saliut, që Edi Rama e mbroi në Bankën e Shtetit. Ndërsa në dosjen e SPAK, dhëndri i Ridvan Bodës akuzohet si maska i punëve të Klodian Zotos me landfillet, tokat dhe biznesin e sahatëve të ujit, konkretisht për korrupsion, falsifikim dokumentesh, fshehje pasurie të Zotos me tjetërsime, pastrim të parave e veprimtari kriminale. Më 30 gusht 2020, pamfleti publikoi një lajm me burim nga BKH që SPAK gjatë hetimeve kishte konstatuar se në afirën e tre landfilleve ishin përfshirë edhe Ridvan Bode e Sander Frangaj nëpërmjet familjarëve të tyre dhe ndikuan për të bllokuar hetimin. Por sekuestrimi më 1 gusht 2023 i një prone të Klodian Zotos në Durrës me vlerë 1 milion euro zbuloi se fshehja e saj ishte bërë nëpërmjet firmës FMO SHPK, të cilën Zotoja kishte shitur fiktivisht barcit të tij dhëndër i Ridvan Bodës për 100.000 lek, ndërsa dhëndri i Bodës, për të fshirur gjurmët ja shiti një personi me emrin Fatos Bunoca, po për 100.000 lek. Në veprimtarinë e Arenc Myrtezanit, cila vatriçe e Klodian Zotos, ka këto prova. Ka qenë administratori i landfillit të Fierit dhe realizues i shitblerjes së tokës ku u ngrit ky landfill. Toka ju ble Ben Qimes, si dhe drejtues procedurash për landfillin e Elbasanit. Me vendimi numër 54, datë 27 nëntor 2018, të Ministrisë së Turizëm Mjedisit, firmosur nga Blendi Klosi për landfillin e Tiranës, përfaqësues ligjor i landfillit, është Arenc Myrtezani. Sipas regjistrit të QKB, Arenc Myrtezani është ortak me Ilva Zoton, gruaja e Klodian Zotos dhe Edlira Nalbanin, punatës në Sander Frangaj dhe gruaja e trafikantit, Nard Nalbani i dherave, gruaja e Arenc Myrtezanit, Besa e Ridvan Bodës, dhe gruaja e Klodian Zotos, kanë menaxhuar 20 milion euro program një vjeçar për konvertimin e borxhit shqiptar, dhe nga ish ministri Bode, në urdhër 1623, datë 15 prill 2013, ku pagueshin nga 1800 euro në muaj. Dhëndri dhe mbesa e Ridvan Bodës janë ortak me Klodian Zoton e grekun Konstantinos Alupis në firmën Metronet për laborator, pajisje ujësielësi e shërbime metrologjike. Sipas shitjes fiktive të pasurisë 1 milion euro në Durrës më 15 qershor 2015 tek Fatos Bunoca, dhëndri dhe mbesa e Ridvan Bodës e Klodian Zoto janë bërë përsëri ortak de facto të firmës FMO SHPK, që ka objekt ndërtim pallate, shkolla e ujësielës. Dhëndri i Ridvan Bodës është administratori i firmës EcoAlp FR SHPK në pronësi të Klodian Zotos me objekt ndërtim hece tece, por nëpërmjet saj është edhe përfaqësuesi 50% aksione të Klodian Zotos tek firma Building Construction dhe Green Energy. Ka edhe prova të tjera që vërtetojnë se Arenc Myrtezani vetëm ka shërbyer si administrator e lavatrice i Klodian Zotos në aferat e landfilleve, ndërtimeve, heceve e ujësielësve, por ka qenë nyja lidhse e Zotos me Ridvan Bodën e Sander Frangajn në këto biznese mafioze. Referuar këtyre lidhjeve, nuk është rastësi që policia e lejoi Arenc Myrtezanin të arratise një ditë pasi SPAK i çoi urdhër arrestin për të dhe pastaj e shpalli në kërkim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.